ka më shumë se 12 vjeç kur hyri në fuqi ligji i punës, por tash një dekadë ndryshimet e premtuara për këtë ligj nuk po gjejnë vend në kalendarin legjislativ. Ndonë se Kryeministri Kurti ka bërë disa herë premtime se gjatë mandatit të qeverisës së tij do të bëhen ndryshime në këtë ligj dhe se ai do të vijë në diskutim publik, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Aktivistja Briken Hoxhaj thotë se mos implementimi disa dispozitave të ligjit aktual ka ndikuar drejt për drejt në përjashtimin e grave nga fuqia punëtore. Ajo thekson se mos implementimi i tij ka bërë që të ketë diskriminim gjinor në punësim, pasi thekson se shumë punëdhënës shmangin përgjegjësinë e pagesës të pushimit të leonisë. Në Kosovë, 80-90% të bizneseve janë të mesme dhe të vogla, edhe kjo krijon një bardh jashtëzakonisht të madhe për bizneset, edhe me këtë rast, duke mos i fajsuar shumë bizneset, ata edhe fillojnë edhe bëjnë diskriminim ndaj grave, edhe kështu, sot kemi 2 në 10 gra në Kosovë, cilat janë të inkuadruara në tregun e punës. Forumi ekonomik i grave ka kërkuar nga qeveria që të bëjë një kompenzim të pagës për gratë leona për 6 muaj. Zagjide Mustafa, e cila është koordinatore e forumit ekonomik të gruas, thotë se pavarësisht kërkesave të përsëritura dhe reagimeve të shumta nga ky forum, qeveria nuk ka ndërmarrë asnjë veprim konkret për këtë çështje. Gratë e reja, nënat e reja, po ju vështirësohet edhe më shumë planifikimi familjar, ato që ishin në intervista edhe pyten për këtë çështje, nuk marrin kontrata afatgjate, edhe nëse kanë kontrata në vendin e punës, kur shkojnë në lejen e leonis apo kur bëjnë kërkesën për lejen e leonis, ajo nuk paguhet nga punëdhënësi. E avokatja Valtida Shukriu thotë se mos definimi i mirë ka lejuar që ky ligj të interpretohet në mënyra të ndryshme nga aspekti i gjyqësorit. Raste konkrete, për shembull, kemi me specifikimin e ndërprerjes kontratës apo shkëputjes së kontratës kur thuhet gjatë pushimit të leonis apo gjatë fazës së shtatzanis. Mirë po, shumica e punëdhënësve hartojnë kontrata ligjore me afat të shkurt ligjor, me afat të caktuar, ku përfshin dhe arsyetimi i tynëve bazë është se nuk shkëputët marrëdhënia e punës, mirë po ajo përfundon në bazë të periudës kohore. Që nga 2010, kur është bërë miratimi i këti ligje, asë njëherë për arsyet të ndryshme nuk është arritur të bëhet ndryshimi i këti ligje, edhe pse ishte premtuar nga shumica e qeverive.